Dhe hello, përshëndetje, mirë se vini në kanalin tim të YouTube-s. Shpresoj që ju kam mirë sot. Kjo video sot kam e konë diçka si Get Ready With Me, ose me vërnuse, ose make-up tutorial plus Get Ready With Me, ata nuk e di alo. Këshyri ma bënë se qka bëjmë. Sot kina me shku dikon edhe për qëta për përgatitna edhe kam një fustan ekstrem të bukur. E kene me po deri në fund. Edhe që do është ala me fustanin e kam gjelbër njëri si këto trenirkat. Ja u tregoj edhe trenirkat. Kam të dy gjitha. Mropa është pak se unë i kom qunë që shto se si janë qunë. Tada! Janë ekstrem komfi edhe të mira edhe të buta, si dëmës në gjyra, shumë për përqenë, për më kombinuat me pishën këto në stjellorë që e kam. Këto e kam lugë, amë, për më nëjë që gjonat janë trenitne, amë, më kanë mu shumë sene edhe përqeta pak mesi për do këtë, amë, për më nëjë janë në përvenat vetën, amë, nuk janë. You know what I mean? Kërsa që nuk e di. Tja nisi mu ly, qka bëhet bëhet. Edhe mos e kam fustonin e gjelbërt, ku me nuk diqka. Ne nuancë pak si gjelbërt, ama jo sytë shumë, vetëm këto në është i vijën. Kërësa, ki dhutë? Jo, s'kam. Dohën, a dohën gjipë të dhukë në? Po. A unë dhe e lezi ka njëra, më jo shpejtë. Për të qime, s'kam së. Ti ma ki marrë shëtë sëmë. Qe, ho? Qe, loja. Loja, të e për shkriptën. Thank you.
Ce trăflac și ai de-a lui, Pășca? Dă-te și-o fiș.
Som är... Fört. Пластики. Подвал мина. Что? И кинге. Спахта е провокан. Blending, wow, chica. She have blending for blending, wow. The trash packed it with glue. I'm doing really much attention to me, Chris. Va, frizure. Samir Vav, chica. For family. Vav. I put pulse. For that. Era grow, era look. So much good to visit, bro. Të nejtë ku ta një që t'jerë në lukit gë, kytaj që njëmë të vëzje ka dhëtë më pëjt 2 orë, a 3, uje që kështë të vëzduhë. Farë bleni, vëvë, shprejnë të qishë. Bleni. Ska është bëjë sënë? Bleni, që së, që e kënë shumë. O, dyka. A kimi ka këta? Hujtë. Ja visst ut vad du kan göra. Ja, det är mig. Jag vet inte, det är mig. Har du blivit flott min var? Om man din. När det är min. Ja, det är ju spelat muskranet med kimen. I den så vi gör om det, så sa jag till mig för att ni gröst kimen jag har för. Som man som tweet på bilden. Sorry. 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 Jag ser att barnet blir blivit flott. Lukta min. Håll på. Albanen bara tog. Men man måste ta skit låg med det. Bok, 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 tja, bok, bok. Tars, bok, bok. Far, du, det är... Och titta, haksa, tsyt. Om jag skulle inte ha gått... iPhone 12 mini, 64 giga, bëhet 520 euro, rrënë kaftën.
për të vend që është kam ja ikë followin si pas ashtë trajnë cemë. Më të që i nënë, 38 euro, më janë rrugë kronë, e normal ti? 35 euro. Në ishë dhe. 25 euro ka pas kë, që ori, 25 euro. Dhe kam bërë ki falim David. Pra tjetëri të sekqyra se e më shlipë e sotë, nësë më bërë një nga vazë. Tu të bërë një nga vazë? Një avë. Wow, qika që ku ka pi blenin tjetër tash. Shëpër më mësë më bitë. Mësë më dukë, wow, pici, tunel, që ku për dukët? Pshe, pshe. Shte që përfumë. O, ty ta, ha, kësha të si. O. Ku ku më të të përnone, da, kërëve. Ma e puqi nënë, kërëve, nërë. Në nënë ato puqi kërëve. Më të puqe t'i krojnë. Qika nëmë. Sa mirë si kukull. Lëvët. Si lutë këtë qika nëmës. Vë që të përdojnë që i faltë. A ti ma zisi unë me shtaf ljoga. Ba unë jëmë të hekë vë shtepa shumë se unë të. Në bële kam fejkë të se ki. Po. Jo po mirë e ki. Okej, grimin edhe frizuar në keni mujt me pasi që shëkëm bo, s'ko mujt me full ma pak ma detajisht ka ki burit tem. So ka në qëton non-stop o s'ko më dikta s'ka me full, ta është tja u të regoj se qëfar fustani ka me vish. Tam, tararam, tararam, ta-ta! Kjo është fustani që ka me vish. Ma detaj s'pë foli, vetëm po du me vish, jam të regu se që ish duket. E di që s'kini konvencion, edhe në tja të regu i poshë që ish duket. Halla jam e pak poqëtë. A zë vëtën? Shumë. Oh my god. Ti i fustanit kështo me tim atë e lipë për skuqin e kuqë si Rihanna me një, nuk e di, nuk pëm kujtohet. O dhe frizurë në ka po qështo? Fustanit gjelbert, do më thonë, kja nuance fustanit gjelbert me për skuqin e kuqë. A o pak jem boba jatë për i për skuqit kuqë, për që ata nuk i bona boost. Edhe i vënova, me që pak. Këto, edhe emrin. Trupin e kom ly me këtë produkt për me vizlu ma shumë. Ma detajisht të keni këto produktet në profilin tem të Instagramit, kështë që bëjrun. Ka dhe scrub për trup, edhe për ftyrën me ly me vizlu, edhe krem për dur. Krema për mu më ka dalë fantastike zëna të li dur me ta, kështë që bëjrun. Edhe një artë ja u të regoj. Ma detajisht. Fustani është ndër. Nuk kam koment. I pari fustan kështë që më ka përqy bashkë. Pagabime. Okej, ka që ke prej me je për sot. Dhe di që është shumë s'ku folja, mo. Me naj video tjetër ka me folj ma shumë. Peace. Kështë që shimin dhe një video tjetër. Mos harroni me bo subscribe, like. Na i komend bukur edhe me dhe i zilën si pëthot burim. That's it. Love you, bye!